Pas bllokimit të 613 kg kokainë të kapur në kontenierin me banane në Maminas, prokurorët të krimeve të rënda dërguan letër porosi në 5 shtete për të mbledhur informacion mbi emrat që dyshojnë se janë porositës të ngarkesës. Përfaqësues të akuzës i kërkuan homologëve në Itali, Belgjik, Gjermani, Holland dhe Francë të dhëna për 20 emra të skeduar në vendin ton, si krer të organizatave kriminale, disa prej të cilve ndodhen aktualisht në Burg. Në përgjigjet e kthyera pak javë më parë, mësohet se për këta persona agjencitë huaja lizbatuese kanë konfirmuar se nuk janë të skeduar apo të hetuar në territoret e tyre për aktivitete të jashtëligjshme. Por dyshimet që prokurorët e krimeve të rënda kanë për përfshirjen e emrave të bosove të krimit në trafikun e sasisë rekord të sekuestruar në shkurt të vitit të kaluar në Maminas, bëri që të drejtohen me letër porosi edhe shërbimeve sekrete, po në këto shtete, për të zbuluar nëse kanë djeni apo informacion për aktivitetet e tyre.